Përshëndetje të dashur nxënës. Un jam mësuesja Hyrie Dakaj dhe sot në lëndën e gjuhës amtare do të mësojmë për dialogun dhe monologun, njësitë të cilën mund ta gjeni tek leximi faqja 101. Besoj që kjo fotografi po ju kujton diçka. Nga ora e fundit ju keni mësuar poezin, bleta dhe arëza. Dhe pikërisht, këto dy personazhe do t'i trajtojmë sot për të ardhur deri tek njësia mësimore. Pra, personazhet e kësaj poezie ishin bleta dhe arëza, që ne në shtëpin ndryshe e quajmë edhe si grerëza. Çfarë bëjnë personazhet në këtë poezi? Ato bisedojnë ndërmjet vete, pra, strofat i thonë si pas radhës. Pra, mënyra e shkrimit, do më thënë kur personazhet bisedojnë njëri me tjetrin, i quajmë dialog. Dialog quhet edhe kur bisedojnë dy apo më shumë personazhe. Kur një bisedë apo dialog e paraqesim me shkrim, pra në tregime, ne përdorim shenja të veçanta piksimi. Pra, shenjat për dialog janë dy pikat dhe viza. Pra, saher që ne shofim në fillim të reshtit viz, kjo tregon që po flet personazhi. Zakonisht, tek dialogu flasin personazhet, por nga njëherë shofim edhe fjalet e autorit. Ja tani, do të marrim një shembull dhe do ta ilustrojmë më konkretisht. Shpresa e pyet Dianën. Shiko dy pika? Pra, këto dy pikat na tregojnë që kemi të bëjmë me një dialog. Çfarë po bën? Ja vijen atje në fillim. Kjo viza tregon se po flet personazhi. Po shkruaj një artikull. Ju përgjigj Diana. Pra, viza në fillim tregon se kemi dialog. Këto janë fjalet e personazhit, ndërsa kur vazhdon me vizën e dytë, tregon që këndej kemi fjalet e autorit. Pra, autori na shpjegon se kush u përgjigj. U përgjigj Diana. Ku përdoret dialogu? Dialogu përdoret në dram, në radiodram, në skenar filmi, në skeç, e tjerë. Po kështu, dialogun e hasim edhe në tregime, novela, romane, e të tjera. E tani kemi paraqitur një pjesë të shkëputur nga romani Skënderbeu i Sabri Godos, do thot autorit Sabri Godos, dhe do t'a lexojmë. Ju e periot mund të gjenit një tjetër mbrojtës të lirisë, një tjetër për kryes të qëllimeve dhe të aspiratave tuaja. Lirin nuk u asolla unë, por e gjeta unë këto. Mbretërin dhe këtë qytet nuk ju adhash unë, po ju ma dërzuat mua. Armet nuk ju asolla unë, por ju gjeta të armatosur. Lirin e parë se e keni kuda, në kraharor, në bal, në shpatat e në ushtat. Për para tash, për të shtënë në dorë me ndihmën e Perëndis edhe që kam betet. Pjesën më të madhe të punës e kemi mbaruar. Kruja është fituar. Mos kemi paraqitur këtu dialog? Jo, sepse po flet vetëm një personazh, ndërsa dialogu, tham, realizohet ndërmjet dy ose më shumë personazheve. Por a e dini se si quhet një shkrim kur flet vetëm një personazh? E pra, do ta mësojmë sot. Quhet monolog. Konkretisht, tani do mësojmë më gjërësisht për monologun. Monologu është e kundërta e dialogut. Në monolog, personazhi shpreh mendimet dhe ndjenjat duke biseduar apo duke kuvenduar me vetveten, ose duke ju drejtuar lexuesve, dëgjuesve, apo edhe shikuesve. Zakonisht, monolog e me pasur rastin të shofim në drama. Në monolog, flet vetëm një personazh, pra, ta mbaj mend,
dialog, pas kemi kur flasin dy ose më shumë personazhe ndërmjet vete, pra bisedojnë, kurse në monolog po fleska vetëm një personazh, po ju fleska lexuesve, dëgjuesve apo edhe shikuesve. Besoj se tani jeni të gatshëm të kryeni detyrën e shtëpisë, e cila thot: shkruaj në fletore pjesë dialogu, bisedë ndërmjet personazheve, marrë nga ndonjë tregim i mësuar më herët. Kujdes, shikoni tek libri i gjuhës shqipe dhe gjeni ndonjë tregim ku mund të avëreni dialogun edhe me ndihmën e atyre shenjave të pikësimit të cilat i cekëm më herët. Faleminderit për vëmendje, miru pofshim!